Për të zhurmës në media nga njëra apo tjetra pale politikës, faktor se kur vjen puna te parat, të gjithë janë miq e shok. Rezulton se kompania Fastek, akuzuar në media nga eksponentë politikës se është e lidhur me Ilir Beqen, ka marrë një tjetër tender të majmë nga Akshi në një periudhë kohë shumë të shkurtër. Kësaj radhe kjo kompani është bërë bashkë me kompaninë Soft & Solution Termal Beqirit, ekspertit informatik qendroi të pafajshëm Ilir Metën. Për të kësaj, Beqiri rezulton si një ndër përfituesit më të mëdhenj të tenderave publik në fushën e teknologjisë së informacionit. Duket se tashmë Beqiri është bërë bashkë me Beqajn dhe të dy kanë përfituar gati 850 milion lekë të vjetra nga paratë publike të shqiptarëve. Bëhet fjalë për një tender me objekt mirëmbajtja e websajteve të kryeministrisë, ministrive dhe përfaqësuesve diplomatik me fond limit prej 77 milionë 999 mijë lekë të reja pa TVSH ose gati 935 milion lekë të vjetra për fshirë TVSH-n. Tenderi ngjall dyshime të forta se është i manipuluar, pasi vjetres e kanë marrë pjesë vetëm dy garues, Bashkimi i Kompanive të Beqajt dhe Beqirit, si dhe një kompani tjetër që nuk ka paraqitur vlerë oferte. Së rjedhoi, fitues janë shpallur të vetmit që ofruan një vlerë, pra Beqaj me Beqirin, nëpërmjet bashkimit të kompanive të tyre, Fastek dhe Soft & Solution. Vlera e ofruar prej tyre është 71 milion 333 mijë lekë të reja pa TVSH ose gati 850 milion lekë të vjetra për fshirë TVSH-n. Kjo vlerë është sa 91.45% e fondit limit, duke rritur përsëri dyshimet se kemi të bëjmë me një tender farsë.